As nuk deshta edhe i Gjakovës bles. Çka bëj pa ty unë, më ke lon vetë si nata. Si kush? Si nata, një nata super o. Nata s'ka i spot. Çka bëj pa ty unë? Edhe ma. Apo të mungon? Apo të mungon? Ko, që se keni menu ju në këngë me dhiro. O, shoku Sylo. Çka bëj pa ty unë, ktheu këtu jam. O, u ktheva, unë u ktheva, po ty nuk gjeta. Se që ti ishe nisur për E di, e di. Ku je mërë në zëmbiri. Ku je mërë djalë? Bravo. Sotën që e që me një sharë dorës të fredru. Bre, E përshëndesim me Dika Je i mirë që i Stratin. pranon çdo dhe më nere din që dika o ka të lidhet. Ja, e pranon. Ja je live, jena kun, jena live me një emision në Kanal 10, dhe me thonë, është një prank interesant. Na prit Është vesh. që me kamerën. Ata që kamerën? A je vesh? Nuk ka A je nevojë vesh? kamerën, le ta shoh në YouTube-ën Kanal 10. Na sheh. Po tu e këshyrësh, po veç po thot çashtu. Që, Që të jam unë e qëto kutia. përshëndetje. Edi, të falenderojmë shumë, a, je kon fantastik. Live. Po që t'jo bëjmë reklam, mas ne lypin pare këta. Lypin pare. A shiqare, ku je more Edi? E a muni me noj live-in se kena me full me Edi. Ha? Po në burrë thuma në rsyqa të si. Ja s'muj. Ja s'muj ta qe linkin që ta she nga kongën. Gjitha pa të mirë, ja po të përshëndet. Përshëndetje. E përshëndesim edhe ne. U të familja e bashkan kanë qenë telefonat. Dhe me thonë u bo emision veti. E, Ej. kon aty e shoh. Jena me Shëndritin jena në emision, me Sarandën është emision veror fantastik. Edhe keni sfidë, kështu që u dash me thirr një mik, pse jo? E kërkuj kjo dy e orë nësë më. Copa copa. Copa, copa. Hajde, hajde, hape. Ej, Sarandës. faleminderit shumë. Edi po ju përshëndet ke Përshëndesim Kosovë. edhe Përshëndesim edhe ne Faleminderit Edin edhe shumë. mi presim të Prime Ver. Edi. Thank Do, you. o Ernest, Ja, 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 ajo është sfida, da, kadal, kadal. o Ernest. Ja, ka ishte Si je shoki vetë, vet fale. tash. Ka shku, hini në Bye, bye. Nedin. Ciao, love you. Tash është Bravo, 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 A e kena bravo, kry? e ke qa, e ke qa. A me lonë qëtë ti? Ja, tash e ki fitu zarfin e artë. Alo, ki puna aty? Tash është mirë me ti rridhin edhe unë njerë. Alo, ki puna aty, zarfin e artë. Por një me e kia? Po. A më këthy, a? Ja, shko merre zarfin e artë. E, shpërblimin e Dy ka. zarfa. Që kjo pjesë ma e mirë. E mos e bo zot me më thonë shko me najtë Hajde, mos e shko me Chelsea, Qysh shko me jemi.